Një tjetër investim i rëndësishëm i Agjencisë Kombëtare të Ujit dhe Mbetjeve ka nisur të zbatohet nga ujësjellës kanalizime në Durrës dhe ka si qëllim zvendësimin e rrjetit shpërndarës të ujit të pishëm për një zonë të rëndësishme, siç është ajo nga godina e policisë në drejtim të Porto Romano. I gjithë ky segment i rëndësishëm për Durrësin do të jetë pjesë e tre skemave të ndara dhe puna ka nisur pikërisht me pjesën e parë që përfshin zonën përpara rajonit të policisë së qytetit. Burime zyrtare nga ujësjellës kanalizime Durrës bëj me dije për Adrianet, se punime do të përfshin zvendësimin e gjithë tubacionit të ujit të pishëm dhe do të garantojnë furnizim pa ndërprerje për të gjithë zonën. Skemat e punimeve që kanë nisur do të pasojnë njëra tjetrën për të mbritur deri në realizimin e plotë të investimit që mbrin deri në Porto Romano. E veçanta e këtij investimi është se veç zvendësimit të rrjetit të shpërndarës që do të jetë garantues për ujë pa ndërprerje, por dhe për vendosjen e macave inteligent. Kjo sipas burimeve të ujësjellës kanalizime Durrës është një risi për qytetin, pasi macat që do të vendosen në këtë zonë do të lexohen direkt nga specialistët, pasi do të përcjellin informacionet e duhura në zyrat përkatëse. Pas përfundimit të vendosjes së rrjetit me furnizimin me ujë pa ndërprerje, do të vijohet me procesin e vendosjes së macave inteligjent, ndërkohë punime do të vazhdojnë në zonat e tjera me destinacion Porto Romano.